Prokuroria Lezhës ka nisur hetimet në lidhje me ndërtimin e hidrocentralit dhe fabrikës së ujit në fshatin Thirr të njësisë administrative të Fanit në Mirëditë. Sipas burimeve, procedimi penal është regjistruar pas kallëzimit të depozituar nga banorët e zonës, të cilët janë kundër zbatimit të këtyre projekteve dhe pretendojnë se janë falsifikuar firmat nga kompania që po kryen këto investime në bashkëpunim me zyrtar vendor. Hetimet po kryen nga prokurori Sabri Kastrati, i cili i kontaktuar nëpërmjet telefonit nga televizioni Rozafa, bën me dije se është administruar dhe po verifikohet i gjithë dokumentacioni lejes së ndërtimit dhe nëse ka element të veprës penale, personat përgjegjës do të përballen me ligjin. Ndërkohë, banorët e fshatrave Thirr dhe Sankt protestuan të njëjtën pasi janë kundër zbatimit të këtyre projekteve, që sipas tyre zhduk burimet natyrore dhe dëmton rënd mjedisin në këto zona. Ata kanë paralajmëruar për shkallëzim të protestave deri në bllokim të rrugës së Kombit, nëse nuk do të ketë reagim nga institucionet vendore dhe qëndrore.